Shkalla e parë e vettingut ka nduar ende dosjet e 85 gjyqtarëve e prokurorëve që kanë mbetur pa u kontrolluar për pasurinë, pastërtinë e figurës dhe për aftësitë profesionale. E njohur ndryshe si Komisioni Pavarur i Kualifikimit, shkalla e parë e vettingut i ka dhënë fund hetimit për 720 gjyqtarë e prokurorë, një pjesë e madhe të cilëve u shkarkuan ose dhënë dorëheqjen. Sipas një vendimi të parlamentit marrë me shumicë kushtetuese votash, ky institucion po shkon drejt fundit të mandatit të tij. Në dhjetor të vitit 2024, ky institucion do të pushoj se ekzistuari, pasi rënjosi në Shqipëri një standard historik që e rriti reforma në drejtësi, që prej marsit të vitit 2018, kur nisi seanca e parë publike, shqiptarët panë se njerëzit e sistemit të drejtësisë pas viteve 90 u përballën me hetim të pasurive të tyre dhe të familjarëve të ngushtë, me kontrollin e biografisë të tyre njerëzore për lidhje me botën e nënveshme të krimit dhe me verifikimin e aftësive profesionale. Deri në dhjetor të vitit të 2023, nga sistemi dolën duke u shkarkuar 140 gjyqtar, 103 prokuror, mes tyre disa ish antar të gjykatës kushtetuese dhe një ish antar i gjykatës së lartë. Sistemi i ri i drejtësisë u dha mundësinë disa funksionarëve të lartë të sistemit të kaluar të jepnin dorëheqjen nga detyra pa u nënshtruar vettingut. Në raportin e fundit për Shqipërinë, Komisioni Evropian shkruante se prokuroria duhet në mënyrë proaktive të fillojë hetimet për të gjithë ata prokurorë e gjyqtarë, të cilëve gjatë procesit të vettingut u dolën në pah elemente kriminal.